Kemi telefonatën e parë për sot, dhe cilë sa po më rriti në studio. Mirë më gjesë. Mirë më gjesë. Mirë, urime për emisionin. Faleminderit. Jam një zonjë, jam në punë dhe tani isha me lejnë lindje. Ti uroj fëmia. Datën 6 në punë. Po. Dhe një këtë punët me zonë, da kemi paguar me dhe një muaj. Unë ndërko ka marrë 2 muaj raport në spital. A vini një përësisht dhe raportet dhe me paguaj dhe këtë punët? Tani, ma shpikro dhe njerë si është qërshja se nuk e kuptova si duhet. Kemi në probleme me zemë, në zemë. Jam në punë, sem, kam motrë në punë. Po. Ishte me lej lindje, në datën 6 duhet të kështë në punë. Po. Dhe këta tani i thonë të atë punës që një muaj ta kemi paguar neve. Ndërko unë, 2 muaj raport të i kam marrë në spital. A hymi një konsisht, ratët spitali dhe këta si paguen? Për të njëti në muaj, po thua ti? Po muaj në parë. Pra, i pretendohet që ka paguar dhe puna edhe... A, jo, nuk... punës dhe unë i kam quar raportet për muaj në parë që kam qënë me lej lindje. Jo, nuk besoj se ndodhë diçka e tillë, sepse sigurime shoqërore nuk bëjnë të tilla gabime që kam përshtypjen. Nuk lejon njeri e të marrësh shumë lekë, në rast se do të ndodhë. Po, po, më thonë mua që ta kemi paguar neve këtë muajnë e parë do rrish në punë këtë muaj. Unë e kisha në datën 9, ajo motra aty u ktheshte në punë. Kurse këta zonë ta kemi paguar neve në punë një muaj. Nuk e di, por do duhet pyesim për këtë pjesë. Në base pas e emisionit unë do të telefonoj sërish për të më pas për të kuptuar situatën se duhet dhe për të komunikuar me sërish. Në regull, zonjë. Mirë, gjithë të mirë, atë mirë pafshim, të fejnëroj ishim telefonove. Mirë ishim e telefonatën e parë për sot, situatë e para nuk në ka raportuar në hirtë të tilë problemi në televizion, gjithë se si do të pyesim, do të flasim sërish me zonjën, do të pyesim e pas pranë institucioneve, për qëfar bëhet fjallë, ku punon zonja në mënyrë që të pyesim, sepse sigurisht pa pyetër nuk mund marrë një përgjigje konkrete dhe korrekte ashtu si shduhet. Por unë di që në momentin që njerëzit ose dikush shkon me lejë lindje, pikës parë njërë nuk ka pages nga anë më e institucionit, sepse ka para lindje, pas taj që kalohet në lejën e lindjes, kështu që në këtë rast para lindja paguhet bashkë me pjesën e lejës lindje që marrë 20 ditë që ndihun nga kurder nga materniteti. Gjithsesi, do duhet pyesim dhe ta mësojmë si duhet se si është ku problem. Ne do të vazhdojmë presim telefonatat tuaja, ndërkohë kemi një tjetër telefonat e cila sa po më rritin studio. Mirë më gjesë, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po, si jeni? Mirë. Desha të bëj bytje një të kam thonë atë e më përpara për ato plirat që më kam edhe këtu më shpi, më këtë thonë do video s'ki një ardhur. Si bëhet këshu? Ti e në fshatin në Gështenjas. Në apo jo, në Gështenjas. Po. Vazhdojnë akoma ti e më plirat aty? Po vazhdojnë, në nërë është vazhdojnë. Tani vazhdojnë i kanë hequr dhe kanë hedhur sërish, apo vazhdojnë ti e në njëtë plirat? I kanë hequr unë, e prapë se prapë më kanë hedhur, diu. Tani i ke hequr ti, apo i ka hequr njësia? Unë i ka me hequr qarë njësia, apo. Kushe përve ujnë zjarë të vitë i shikoj. Për ato të vërdonës i kini nëzirë këtu se i pamë në televizor. Jo, unë isha në Rëmenjë para dy ditësh. Në Rëmenjë e të gjova unë. Në fakt e me ndovaj që të kthejesha edhe në... Një sekundë, praj sekundë. E kini vënë ujnë zjarë falët. Tani, lërës, ti nuk e di se kur e vënë ujnë zjarë apo kur se vë. Ideja që unë desha të kthejem të këty, por nuk po gjeja do të numërin për të komunikuar me ty, se unë nuk e di se si kur si zonë. Duke qënë se, po tani edhe ndodhë dhe kjo, se ka shumë telefonata që vinë dhe të numër dhe numërin. Kështu që nuk të rrasë unë numërin të në përshënoj sërish, dhe në momentin e parë që të jenë pranë zonës, po të rritë telefonoj, në mënyrë që të dalisht në ta koshtë dhe të në flasësht për problemin. Në regu? Oke, falem. Hajde, gjithë mirat. Mirë, ishim me një tjetër telefonat, e cila sigurisht vinte nga fshati Gështenjas, gjithsesi du të kemi parasysh të ndërruar shikues që është me kohë, pra nuk mund të jemi në çdo kohë tek problemi sa po na raportohet. Ka njësër probleme që cilat neve në raportuar dhe që presim përgjigje ose jemi duke u marrë dhe me to, kështu që në këtë rast gjithsesi
do të kemi mundësi për shkuar edhe tek zotëria në fjalë, sepse është një problem i cili lidhet me faktin që pushteti lokal nuk funksionon si duhet kur i thon fjalës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Si jeni? Të mora para për punën e asaj bursës. U interesua vajzën. Po, rinia po më des. Në rrugët më të populluara të qytetit. Ambienti ndodhet në katën e parë të Budinës. Nuk janë aprovuar. Ambientit është 110 metra katror. Ambienti është i përshtatshëm për të gjitha llojet e bizneseve, si bank, bar, restorant, kafe, janë të tjerë. Çdo gjë është kompletuar, janë aprovuar në mbledhjen e lobive dhe asistentit apo Elbasanit. Po, ndërkohë që sekretari përpara i thoshin Gocës që po u bë mbledhja, u aprovuan, meqense dha urdhër ministra dhe kryeministri, u dha urdhër që do aprovojnë, u aprovuan, presin për tani nga Tirana për datën kur do vinin lekët. Ndërkohë ai zotria sot ishte një njeri sa qupa shumë negativ, sa që akoma se janë miratuar këtu, sa atë marri përgjigje po apo jo, si ka mundësi? Si ka mundësi që që talen ka shumë një muaj e sa të futra kartat, akoma në dorë të ti, varit të ekonomia e shumë studenteve që se au ka aprovuar, talet a ime ne. Jo, ideja është, nuk e dim është aprovuar e vajzës tënda, po nuk është aprovuar për tjerë, por ideja është ti më thënë që vajzat tjera ka marrë para. Interesuan, nuk e di për tjerat, di që dhe një prinder di bëri shërë këtu, mami sa për të bërë kartat që kemi bërë ne para një muaj e... Sa? A i për i bëndë të tani, se do i aprovoshe, si ka mundësi që marrim këto përgjigje? Okej, gjithsesi do duhet të interesojmë edhe një herë në lidhje me problemin. Të flasim edhe një herë me zotrinë në fjalë, të komunikojmë ne personalisht kur i thon fjalës, edhe të mësojmë diçka më tepër se çfarë ka ndodhur konkretisht. Kur them ne, flas me kolegun që ishte në Elbasan në mënyrë që të na japë përgjigje ashtu siç duhet. Në rregull. Shumë faleminderit, po kjo është një pallë e madhe nga ana e atij zotrisi një. Unë do të bëj një gjë tjetër, por gjithsesi do të bëj një që ti nxjerrim në televizor ta bëjmë problem që të zgjidhim halle se po na thorollasin shumë. E kuptoj, gjithsesi un thash, nuk e di çfarë përgjigje ka dhënë apo se çfarë toni zëri ka përdorur. Po, sot e takoj çupa, e takoj personalisht sot dhe i tha që do bëhet dhe këtë javë mbledhja pa pastaj që themi po apo jo. Ndërkohë që më përpara i thoshin po, këtu u miratuan, u dërguan në Tiranë. Okej, do duhet të flasim sërish me zotrinë në mënyrë që të marrim përgjigje si duhet. Në rregull. Falenderoj që më telefonove, gjithë të mirë dhe ditë të mbarë. Mirë ishë me i tjetër telefonat, një tjetër shqetësim i cili ishte ngritur po nga zonja disa ditë më parë, që ne u munduam që të lidhim edhe me institucionet për kace, por duket që problemi është edhe më serios, gjithsesi do duhet të flasim me zotrinë që është në këtë rast në Elbasan. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Si jeni? Mirë, faleminderit. Mirë. Falenderojmë për emisionin, edhe atë temën që ke dhenë. Jo gaz lëcilës, pa atyre do të të vesh litarin ati po thuj. Nuk po bëjnë asgje. Për protestën, protestën dhunsh, me shkoj njërzit me maska atje, me kundra gase me njerë me tjetër. Policia qatë të bëjë, policia bëndë të tyrën. Objektet duhet të mbrojtur, jo të shkatrojmë, hefë, ashtu lëndë djekës e ju ati në hyrje e kryeministrisë. Për janë ndërmend këta, pos janë kanale e pareve, e të butalegjeve që kanë dërë. Me gjitha të policia ka detyrë në sajtë të veprojtë, ta mamë si mbasa sajtë, mërë futë brenda të kryesorët, mos mërë. Edhe ajo që sulmoja ju do lapi, mirja ben, se policia qarë është, nuk janë vlezri tanë, nuk janë vëmi tanë ati që këmbrojnë institucionet. Andaj më në vjen shumë keqë, që po bënë këto rëmuja do të qëllë prapë në 97-ën e. Tani ideja është... Në 97-ën po e qëllë. Ideja është që sot ka sërish protest, si me ndonë që edhe kjo protesta e sotme do të degradojnë në këtë loj faza? Pa tjetër, janë të atilët, se pesi i rrinë të salivat i paskravët i thoshtë, o burën i thoshtë, dhe drimishtë, nuk e lejevi, se ka bërë budalë të gjithë të dynjasë, që anë bërë 97, firmat piramidale, gërdecin, 21 janarit,
janë të tëra problemi që po të i di, po u shoqo di me ata militantët që i ndjekin brapa, nuk e shojnë situatën, nuk ka bërgje kyre, se themi ka bërgjera të mira, për të pak të nduar me gjak nuk i ka lyre. Të marri hakun, kur t'i vi dita e votime, të votohet kusht ta meritoj, ta fitoj. E kuptoj. Edhe një problem tjetër. Po. Ikën partije për nga lini e bicikletë, janë këta që shesin peshk rrugës, shumë keqë, kanë blokuar rrugën që kalonë. Erdhë një dhjetë që nga struga, me bicikleta, u zbrit në bicikletave që kaluan. A ke fjallën për këtë korsin e bicikletave, për këtë korsin e këmësorve? Po pra, e këptoj, po e ke fjallën për korsin e këmësorve, të bicikletave? A, bravo, pa ati, ajo ka vend mund me strugës. Që në udhënishtë, ne, ati në qendra për Matanë, që është një pikë që shetë peshka ju ati, edhe dheri këtu në Lumi Trahanit, mund me strugës i kanë vend ato. Letë shesi për nësimi me ta, po të pak në ta verë një qoshtë në patan, mos e nxjerë këte që të blokoj rrugën. E u pëtaj. Oke, do të shojmë si rast edhe këtë dhe problemi, unë të falenderoj që më raportovë. Mële, unë që di, policia rrugore kalonë sa herën dhe nuk i sheja ju ata, apo bëjnë si kështë i shojnë, një bulojnë sytë dhe shikojnë vetëm për para. Po varë, policia për atë punësht. Mund të marrë edhe në kile gurnecka dhe kalohet është. Marrë, ure le të marrë i qartë të dojë, në miku i dashur. Nuk është problemi i gurnecka, apo peshkot, që jelë vjenë. Ti baje atje, le të qesje, le të verë nga krau poshtë, të rrugë atje të lirë. Tërë njërëzit po vinë që nga anës dhe bicikleta, që dhe për bukuri rruga, ata vjenë në plëkojnë. Oke, do të shojmë si rrasë, mos kimi rrakë. Mund të falenderoj shumë telefonove, gjithë mirë ishim me telefonatën e radhës mish me komentin e zotërisë në lidhe me protestën, por sigurisht edhe me i tjetër problematikë që lidhet me aksin rrugor nga linjë në drejtim të Pogradecit dhe me korsin e bicikletave. Gjithsesi do të vazhdojnë, presim të tjera telefonata, numërin tonë telefonit, ndërko presim i tjetër telefonat që sa po më rritin studio. Mirë më gjesë, për shëndetja. Për shëndetje. Si jeni? Ja një zonjë nga Pogradecit. Si e një zonë? Dhe kanë një shetësin të masë. Po. Në rrugën Pjetër Bogdani, është një port të vënë atje, dhe nuk kalon do të asë njëri. Edhe bashkia, nuk kujtohet kemi vajtur tërë zona atje, kanë vajtur janë ankuar. Dytin të ankesa në bashki, në polici, edhe porta nuk iqet, kaloj njëzit do të më këmbë, jo të kaloj në njëzit me... Tani, ma shpjego pak si zonë këtë rrugën Pjetër Bogdani, se nuk është se kam shumë iden, ku bje? Nuk e këtë, iden nuk është konë, nga varezat e dëshmorve, lartë, i kënë rruga del në Zërgjori Veri? Po. Më për para që ka qënë? Jo rruga e parë mbi, ato e dyta e treta është ajo rrugë, dhe kalohet në aji doktori, o i... Oke, oke, në regullë, se mund t'aj gjemë, mund t'aj gjemë, s'ka problem. Tani, qëfar është kjo porta që po më thua? Porta është blokua rruga, nuk alon njëzit do të më këmbë. Kushe ka vendosur këtë portën? E ka vendosur një persona atje që e ka blokua rrugën, sigur e ka blerë, nuk e di unë, drejt me thënë. Ka blokua rrugën, po makinat bezvesoj se kalonjë aty? Jo, makina s'kalon njëzit më këmbë, është e bëmur zare rruga. Dhe kuptaj. Ja, verifikojnë njërë, se mos u gënjej unë. Jo, më skepë se të më gënjesh, se po të më gënjesh, se do më merë në telefon. Okej, do të ashojmë si problem, dhe më pas do t'ju, pse jo, dhe do t'ju telefonojmë për nëjë treguar dhe ashtu si shdu e zonën, pasit mbarëm e misionin. Mirë? Po. Të falenderoj, gjithë të mirë dhe ditë të mbarë. Gjithë të mirë. Mirë ishme i tjetë telefonatë. Gjështë pak e vështi për ta kuptuar fix-fix zonë, por gjithë se si besoj që pas komunikimit të emisionit më ta mësojmë si zonë në vëndin e dur dhe të se qëfar mund të këndodur me zaptimin atësirës publike për shvetarët. Mirë më gjësë për shnetja. Më gjësë. Si jeni? Më gjësë, të të lojë. Mirë, fejmë diri. Tema në ato peshë. Po. Po të gjëzë të rinë. Protesta nuk pasi me unë në këshu në gjërës. Se pasha thot i këtit zionë, po nuk i këmë dërdej se e ka marrë në hodaj.
Edhe sa për ato si barën të shtonë në Darkë. Po. Shumë pak ishin në ti sulmoshin policinë dhe ato. Të turë në tjetë rinjë shumë e kjetë. Pra janë dhe... Dhe shumë e shkatër patër shumë popër se janë të shgjënjë njës në ato ljetë në ratike. Okay. Se këto, këtu ku i thomon, këto kalmare punoj si të si pasojnë përra të i qojnë atje. Pra i kanë detyruar me pak fjallë që t'i qojnë atje? I kanë detyruar, i kanë quar atje se... Të rëzurame punoj si me... si pasojnë qytetit. Bët fjallë ti e në bashkim Prejnjas, a? Apo jo në më zgabaj? Po, në Prejnjësi. Pa, i bje që administrata bashkis Prejnjas pas ka qenë në protest? Po, pra kanë qanë atë i gjithë. E kuptoj. E kishin detyruar njërë s'kisha vajtë, e kishe kjo në smetë dhe ikin dhe s'kisha vajtë. Pra i kanë detyruar me pak fjallë që këtën për protestuar. Po. E kuptoj, e kuptoj. Mirë, të fajneroj për opinionin, fajnderi që më telefonove. Në pashë. Gjithë të mirë dhe ditë të mbarë. Mirë ishë me i tjere telefonat në ruar mishë, nërkohë që në lidhje me temën në kam rritur edhe një mesaj në studio i cili thot mirë mëgjesot sa për temën nuk e hapim do televizorin, vetëm dhun, po ata policat thot nuk janë birë nënash kur është shteti pse nuk e areston Lulin dhe Berishën që po vrasin njerëz pa fajshëm për të shpëtuar kurizin e tyre. Respekte edhe për juve, faleminderit që në ndishtni dhe në shkruani. Presim i tjetër telefonat. Alo, mirë mëgjes. Alo. Po, ju dëgjoj, mirë mëgjes. Një djerë nga fshatë i Vërtovja, më vëna. Si e? Që kemi një problem. Po. Po, kush me ke po flasë? Me gazetarin e emisionit, me televizionin së të shtatë. Po, dhe se sëpër, po të zhvoja e televizorin si kushtë po këtë e përgjigje, pra ta. Po, ti mërë përgjigje nga telefoni. Më thuaj. Po, këtu më vëna në rruga e oficinës të fshatë i Vërtovë, këto ujat e dhita, më vëna. Kemi shumë keqë nga e qonë tërë lagja këtëta. Rruga e oficinës? E, nuk të në shkolla. Sa me rrugë që i këpër pjetë për nga vëzovas, 20 metrë është rruga ishë oficinës, si ka qenë është tetërore oficina e... Pra, ti po thua, shkolla në vjeqare që e ecëm pasaj për më lartë, apo jo, kështu i bje? E, rruga e oficinës, bje, se këtu i të tërë kjo lagja është i paguan taksat, i paguan drejtësime, dhe tëra, po të dhishtë ashi, ose shdo ditë, para ditë e mbazite, nuk kalohet më vana qelë për me thurat e dhejta. Tani, nuk ka aty kanalizime dhe i hedhën dhe mërë? Nuk ka kanalizime, të tërë i paguajnë taksat kanalizime të këtë dhe uret e zezaj, uret e pishme, i paguajnë të tërë, paguajnë me ndrycim. Edhe rrugën këtu, le që e kemi shtruar vejtës, ajde këtu bilet dale une, kush të duash, te kam shtruar une 10 erë me qaku, të lagjen, edhe kanalin e kam berë une me beton e bera, edhe këtu përpara e më të mbra, përpara e bera një djarit e të mbra për e bera. E berë vetë kanalin, vetë se rrinë uret e zezat, do në da fitë në i sëmundje që të zdi qatë të thejmë. E, kuptoj. Okej, do të shikojmë si rast. Pa, i ka vje vetëm për votimet. Po, ata nuk është të janë dukur në këto kohë. Keni quar në janë kjesë pra në bashkis? Kryetari i bashkis ka ardhur vetëm ditën që ka kërkuar votën. E, nuk e ti ka vje frate për dofe. E, kuptoj. Vetëm atë ditë ka ardhur. Okej, do të vim të ashojmë si problem, pa më rak. Do të telefonoj unë dhe do të vim të ashojmë si problem. Të falenderoj, gjithë mirat. Mirë ishim në një tjetër telefonat, një tjetër shqetësim që ngrije nga banorët të fshatit Vërdovë, se përket kanalizimeve dhe turave të zeza, por sigurisht edhe ndryqimit rrugor. Presim një tjetër telefonat, mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes. Mëgjes. Si jeni? Po ju dëgjoj? Në mëngjes. Më dëgjoj nga telefoni, zotri, jo nga televizori. Në sekundë sa ta urqit. Po. Jam një... Një telefonus. Po. Dhe dësha të flisin qikë për atë protestë. Po. Unë nuk... Në fatë unë i djafë janë drejtë mësë të gjinje fare. Dove? Po më vjen keqë që dëgjojnë disa
telefonuese që nuk reagojnë ashtu siç duhet. Nuk e tregojnë realitetin. Më dëgjon? Po të dëgjoj, po prapa, po ma thuaj pra, hëm, të dëgjoj. Se unë s'mund të t'jap koment, unë vetëm do të dëgjoj. Deklaroj dhe thëmë me ato që kam parë, dhe ato që kam parë me sytë e një, mua nuk ka burë nënë që të më vinjejë. Mhm. Të thonë këta Stefanët e Enver Hoxhës, që mbylli sytë ti të gjinim neve, joj. E dinë këta ku fshishin në të litën, dhe u apojmë gjendën e si që u apojmë matresë, u apojmë dhe fëmire të tyre që i kanë gjetur, i kanë futur në përpun nga më të ndryshmet. Edi Rama do ndërtoj shtetin në brigatier dhe kooperativa bujësore, por u bërët ajo ma. Mm-hmm. Ka futur zootehnika, ka futur veterinar në për shkolla mësus. Kanë zjerë njerës në kemë kotë fare. Kanë zjerë njerës në pension kotë fare. Këj nuk është shtetë. Ne këta gënjeshtarë në nuk këshu. Pra, ideja është këtu që nuk është se unë po thëmë që të mos protestohet. Të protestohet, sepse kur protestohet dhe shteti ose qeveria, le themi, zgjohet në njërë, kur i thonë fjales, por a janë normale sepse kryohet një ndjenjë frike në popull me dhunë, me zjarë, me molotov, me gazlosjelës, qëfa i kam banorët e tjerë Tiranës fjelavien që duan të rinë në shpi dhe duhet përbalen me këtë loj situate, me kupto? Këtu e kam fjallin. Po, të kujtosh 21 janarin, jo e di? Me këtë proteste që bëjnë këta është si një mbranje. është një mbranje, nuk është proteste. Mëma, ideja është këtu që 21 janari ka kaluar gërgja vite. Me 21 janar, është shkarkuar makina me qakull atje për para kërë ministrisë, dhe makinat ja shkarkuar me pishtat e lopate, dhe më thefashe dhe i kemi parë dhe gjithë, dhe një pjesë nga ata protestu se sot i kënë në parlament. Para pa jo? Po, të kuptoj, po... Unë jam kundër unës, dhe aqë më keqë, që neve jemi një situatë ajtë të vështirë sa nuk me rëndonë. Jemi, të së nësaj, është dhe koha dhe e Ramazani, do që gjyna dhe nëmë, bërë nga të gjera mirë, po ja shu e kuptonë dhe E di se me ndojmë se shkopin e gomës nuk kurri se ha populli, nuk e ha lulli, se lulli nuk i bje njeri. As ish deputetve. Po populli ha shkopin e gomës kurris. E jo se kam filluar këta të Edi Ramës, ashtu si që të bënde në verorë gjanë kërë në luftë që i vriste ata presorë të balit. Dhe filluar në tata që i sukur po nga të nëmi këta presorë, po nuk është ajo kohë, më ikua ajo kohë. E kuptaj, gjithsesi unë shpresoj që protesta le të ketë, le të mbaset të arrijet një zgjidhje këtë mes, po vetëm dhunë dhe molotov dhe frikë mos prapet në popull se kjo është. Po, unë po të isha pe luzin bashës, unë nuk do të bëja më protest. Po qëfar do të bëja? Po qëfar do të bëja? Por, ama po të isha, do me thënë, ato, edhe si jeti, ama unë përkëshë dhe në do heqe në një. E kuptaj. Edi Rama do të hajtë me Sali Berishën, po nuk hajtë do të me Sali Berishën. Sali Berishës për 8 vjetë që në pushtet nuk jazuri asë një rrugën, ashtu si që po jazën ati, si që jazun ati në rajtë me gurë. Mhm. Shto? E rupte. Në taj, Edi Rama është shumë lakë Sali Berishës, mos. Dhe që thonë këta Stefanët e Nderodzë, jo po ka lirë duat me gjak, jo po ka vizu, jo po nuk asë gjësë ka përë. Ata 4 veta që u vranë ati, me në dhe janë ani, vrau regulori a ushtarak. Nga regulore në ushtarake, ushtarit në qovë të seti, e godet, apo e bëhaj përse e ka armë, kote ka armën, kote ka varë regulore armën ati? Ti vetë ati dhe i hithë shishen me benzin ati ushtarit? Në kote e verorës ushtarit, po ti fshisje të vrisë, jo, të vesta, ata i ka varë regulore, në i hëvrar, asë Berishë, asë Luzin Basha. E kuptova. Mirë, të fajnderoj që më telefonove, fajnderit për opinioni. Gjithë të mira dhe ditë të mbarë. Mirë, ishëm e një tjetë telefonat, në lidhje me temën që ne kemi lanquar për ditën e sotme, ku zotëria në dha dhe opinionet ti në lidhje me të se qfarë, ose si e mendon dhe si e shikone e situatën në politike aktualisht.
Presimi tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirini. Mirë, faleminderit. Dëgjoj. Po. Dëgjova një paraforce këtu për në Pogradec, lagja 1 ka filluar punimet si zona që japin ka qenë ishi industriale dhe quhet rruga Pjetër Bogdani. Po. Dhe një person ka për një ile në bashkëpunim me punojësit e ipotekës dhe kryesisht me një flamur nga Vërdova. Qfar ka dherë? A ju ka ato punojësit e në atje dhe po t'i kërkojnë që a ka kërkojnë bashkia dokumentat dhe a ka shpenë dokumentat dhe i ka treguarë. Faktikisht, punishtja e tia, që katrat e i ka zhe raportën, figuron patrual. Mund të ketë ndërtesë patrual, pa centrali që të ndërtojnë ndërtesa, një, dhe dyta. Qo ka vetë ashtë? Ka lënë ndërtesën patrual dhe ka futur rrugën në truasë si kur e ka dhe tonari. Si, qishtë e person, qishtë e liqë, që rruga është pronë shteti, kalojnë të gjithë e lagë atje, kënë zotëria ka blokuarë, ka vënë poste 6 metroshë atje. E ndër gangrenë, janë ankuarë në komisariat, janë ankuarë në policinë e zonës, janë ankuarë në drejtë në kërëtorinë e urbanistikës të Pogradecit, dhe asë në masë nuk është masë, si do t'i përë, dhe përfundimisht, mirë tonë një lagë që shtetit e vërë njërzit. Ju nuk e verifikojni. Oke, okay. Do të shkojmë si rast, do të shkojmë si rast, do të... Në Pogradecin, në Dastin, është në katër djathë, kështë në katër majtë, majtës, kurin për në katër që të në katër dytë katër, është atë atje, rruga Pjetër Bogdani. E kupta, e gjemë si zonë, së është problem, por do të shkojmë dhe do të verifikojmë si problem, për derisa që ka shqetësim për gjithë banorët e zonës, sigurisht që... Është janë të apodahem, një personë në bashkë, një personë në dërkonin politikë, të janë për 200 ankesa. E kuptova. Në regull, në regull, pa merak, fajnëroj që më telefonove, gjithë të mija dhe ditë më marë. Okej, okej, mirë, fajnëroj, miru pafshim. Mirë, ishim sërish me tjetër telefonat për të njëjtin problem që u ngrit edhe pak më herët nga një zonjë në këtë emision, në lidhje me bllokimin e një rrugë për të kaluar qytetarët në rrugën Pjetër Bogdani. Gjithsesi do të interesohemi edhe pranë bashkisë Pogradec mbi problemin, por edhe pranë institucioneve të tjera. Presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju na prensi ju flasim, si kaluat? Mirë, faleminderit, si jeni ju? Mirë, mirë. Komë shije kemi sot? Po shihesh edhe këtë nga ne. Por sa përket asaj teme si ke vurë, po. Për mendimin tim, duhet i kësas jo ty me flaka, po të digi komplet sistemi komunist që është rinstaluar prapë. Komplet edhe një mos ketë farë në këmbë, ajo lloj fytyrës dhe lloj ngjyrës, që dalin para popit, me tërë mashtrime, me tërë buzalliqe të potës. A këta njerëz që janë sot pushtet, ky popull i ka votuar, kështu që dhe nuk i ka votuar pak. Po ky popull i paktit të jetës, një fal për shpresë, flas para. Dhe nuk i ka dhënë pak, po i ka dhënë 74 mandate. Po i jep koti të vjedhur janë të gjitha falsa. Këtë pastaj nuk e di unë, këtë ka institucione të cilat i bëjnë verifikimet apo jo. Ka më kur vërtetoi Amerika të përgjimet që janë bërë gjatë gjithë kohërave. E që më lafos, më që më thua, vlajnë, që më thua, vlajnë. Pra ti thua që protestat duhet vazhdoj me këtë rritëm, apo jo? Duhet vazhdoj edhe më keqë, bilis. Uar të shkatrojë, që të bëjnë nga zero, dhe ndryshë nuk banë, tjo. Nga zero, nga zero, atjo, zero. Fjalla zero. Po unë kam përshtypjen që kur thua zero, do duhet t'i ki edhe gjithë kjo kast politikanësh, djathet majtë. Dhe dhja keqë tani me këta që janë instaluar sot nuk dhë E u friqin ka lalë televizorit, o blokësojnë do televizorit. Po pra, kjo është ideja se ti më thua mua nga zerua. Kur më thua nga zerua, do të thot që të vindi sa... Ndjo, falë, me këta që jemi, sot, do të dali një nga e para, dhe një instali kjetë nuk bërë, kjo nuk qa e para. Nuk kërë, nuk kërë. Pra ti po thua që... Për ne minatorës dhe varëpër, që përnuon të rjetë në ramë gjahun për të majtër familje tona edhe shtetën gjahun. Nga ka shkjene me kemë, jo nga kryka, po nga qafa. Edhe kam qenë protest 3-4 herë, rrihe njërës nga policia mrapa Palati Kulturës, mrapa Kryministrisë, mrapa tjetëra, mrapa tjetës, të rrihe njërës dërmonë tru, pa vazhdim se nuk i pa e qesin e televizionës dhe kamerat, nuk e di qa tenë. Po sigurisht që s'mund të kapi në gjdovë cep, do të gjithë me këtur me kërësore.
Na lanë politi rrugve mërë, politi rrugve mërë, lu rrugve mërë, shtu të botë së porë, për të me erë 2020 apre, erë 2020 apre. Ja, kuptova. Mirë, unë fajneroj shumë telefonove, të fajneroj për opinion. Për shëndetë, ju e kalofshin mirë, kalofshin mirë. Mirë ishim e i tjetër telefonat, në lidhje me temën që në kemi lançuar për ditën e sotme, një tjetër opinion që në mbrinte nga Bashkia Prenjas, presim i tjetër në studio. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Si jeni? Falenderit, si jeni. Mirë. Unë jam një zonë nga Proftishti. Po zonë, si jeni? Nga Mokre. Dhe unë kam një shesim familjarë. Po. Unë kam burë një valit, kam 20, të daj vetë, rruaj vetë, ndroj vetë, me gjitha të, më gani të drejtë, më gani një kemë, po unë kam një shqecim, pëse më smarë dhe unë një përkraje sociale, si gjithë të tjërët. Pra, i bje që të marë është, ku di unë, kujdestari, po thua, apo jo? Nuk më kam dhe unë kujdestari në burit. Po sepse... Nuk e dija i takon bashkëshortit marri kujdestari burri në këtë rast? Nuk ma dhe anse, më thanë që të ashtojnë janë tirani, po më po të ashtojnë janë ata të të ashtojnë janë ata të të qmendurit në ta shumë, nuk e linja do të se minë që nga pa ma një lirë. Po qëfar kategorie ka përfituar kemi bashkëshorti juaj, të dytë? Unë në marri 160 në deka. I bje që marri kategorit parë? 23 ma në komunë, në po unë marri lakë që vetëm në lekë, jo me ribursim. Pra ideja që aje është me grupë të parë, apo jo? Nuk e di grupë të parë, në ta po pa... Pa kujdestari? Pa kujdestari, që do bojë në zezë, që do bojë, unë 170.000 manë vetë milatë dhe tia, pasa i marë për nërë, i marë për zotë. Pra, aji ka probleme me ndore? Po. Pra, përdore një ilaçet shtrejta, të forta? Shumë të shtrejta, da me zemë, da imëm, po s'katërojmë dhe vetë, s'kam dhe vetë, që do bojë, vajta për aplikua për asistencët, më thamë nuk të takonë, pëse mësë më takoj dhe mua, dhe unë një fukaratë që janë. Të këcili mje këndi ishtë një problemin? Unë, në Sekineja. Në Sekineja, po tani ideja është, Sekineja është për dhimje dhe kokës, nërsa psikiatri është pak më poshtë, është një katë më poshtë, kam është tipjen. E po, nuk është të një adotë në Tiranë, nuk e që... Jusë, po flasim për shtrim, po flasim për seanca dëgjimore që zhvillohet me psikiatrin, që është po në atë spital. E, po nuk e dite, shtunë ata, unë vete laj, vete rruaj, vete ndëroj, vete qoj kurri spital, i bëj serume, i bëj gjelvora, të shmi... Edhe në dhe një esjeni, që më smarë unë i bëkranë, të bëj të shita mama. Tani, këtë 160.000 lekë shenë, sa merë, 170.000 lekë, sa merë? 170.000. 170.000 lekë që ti merë, i merë vetëm për kempin e burit? Vetëm për kempin e burit. Vetëm kempin, 170.000 lekë? Aj, 167, vetëm kempi. Pra ti po thua që të marrë dhe i ndime ekonomikë, për diti sa të takon ndime ekonomikë e ty? Po, nuk të takon më sa të takë të mua, nuk të takon ndime ekonomikë. Po edhe si kur të takoj, disa merë? Mund të marrësh 10-12.000 lekë vjetra. Po, 10-20. Okej, gjithse si të duhet pyes në rraset të takon apo jo? Ja kuptova, ja kuptova. Gjithse si do duhet pyes pra njësis për optishtit nëse të takon apo jo ligjërisht, edhe pra në bashkis po gredec, dhe pas taj pse o të kthej një përgjigje në lidhje me këtë pjesë. Gjithse si zonjës i shkëpullur telefoni, dhe në base përshkaket të valve, nuk është nevojshme nga telefonosh sërish, regjia pak më qëtësi. Nërkohë që, si që thash, do të komunikojmë edhe me zyrën përkatëse për në bashkisë po gredes në mënyrë që të marremi përgjigje në lidhe me rastin në rast se zonjë si takon apo jo të trajtojt me ndime ekonomike. Qetësoni, protesta bëhet në Tiranë. Presim telefonatën e radhës dhe shohim se kush nga telefonon. Mirë mëgjes. Përshëndetje. Përshëndetje, nga Moka për ju telefonojë. Po, si jeni? Mirë, të ashtë sa për temën dhe shatë lisje pakë. Po. Si është e mundur një shtetë 30 vjetë demokraci dhe të digje në atë institucionet dhe të bëhet si në të shtatë apo si gëzdeci? Si ka mundë si vetëm Shqipërinë do të kja? Ndodhë dhe në vëndet të tjera, po është në varësi të protestuve. Po, në ndodhë po në edhe skuru kënaqë populli dhe me rishën edhe me ramët, pasaj... Pasta edhe këta i njojmë në Berisha ka vrarë në 100 burra në tropoje që ka bërë, ka pakën si kanë bërë duat me gjakë, nuk i kanë ndyrur duat. Pra ti me ndonë që protestat tila janë nga buëra?
edhe i bëj thirrje atij ministri dhe veshën çdo protestues që proteston atje dhe që jetha ato bombat molotove, ato nuk jemi, ne nuk jemi në luftë. I bëj thirrje që të zbatoj ligjin deri më një. Pra ti po thon ti arrestoj gjithë. Ti mbroj dhe ata policës edhe ata vlezet e motra tona janë atje. Ja, kuptaj. Mirë, faleminderit që telefonove. Faleminderit dhe ditë të mbarë. Okej, ishim me një tjetër telefonat. Ndërkohë që sigurisht kemi edhe një mesazh mbriti pak tani në këto momente në studio. Gjithsesi nuk është se janë duke lexuar, duhet t'ju them që replikat mes njëri tjetrit nuk është se unë i kam pranuar ndonjëherë në këtë emision. Kështu që replikat mes telefonuesve nuk pranohen. Telefononi vetëm për të dhënë opinionin tuaj dhe kaq. Jo para sfolsi, jo pas sfolsi, këto gjëra secili ka mendimin e vet. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Për sa i përket emisionit që ke vënë aty, është shumë mirë. Apo e dëgjon, e dëgjon. Po do të dëgjoj, do të dëgjoj, më thuaj. Edhe emisionin që ke nxjerrë asiklin aty e ke nxjerrë shumë të mirë dhe shumë e përshtatshme. Po unë një gjë nuk kuptoj për këtë populli. Neve 97 se e zunë në gojë shumë paraforës të tjere. Ka dhe shumë paraforës që flasin, po flasin me gjunë e urejtjes, jo me gjunë e të shirës, jo me gjunë e asaj të sëmirës që duhet vëhet, po me gjunë komunistëmi, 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 po mja në se nga qatë kokën me gjithë farë komunistëmi. Leve atë fletë, unë bëllë atë fletë. Tani ne kërkojmë një gjithë më të mirë, tjetër. Përsa i përket asaj demonstratës që bë, jo kjo, për edhe ato të tjera që janë bërë shumë të qia. Pse? Ne këte i regulojmë, këte i shkatërojmë. Mirë tha, i shkodrani tha. Këtu o janë qmendu, o do qmendemi. Pra daj ne më duke se kemi marë rrugën e qmendurisë, o zoti gazetarë. Dhe anën tjetër kam që flasin njëzit për interesa pa i takuar, pa i ditur dhe pa i njëtu problemi që eshte. Por duhet të atish një problem që unë të angre tani. Edhe njëherë të kam marrë një telefon për problemin e këtyre qenjëve. Po. Edhe këta qenjëve neve nuk tim nga të shkojmë mërbys. Nuk tim nga të shkojmë. Leja që i mbajnë përdojnë ato gata, ato zonjët. Sa të smajnë vetin e tyre, jo të mbajnë në qenjëve. Por ne po në kafshojnë në rrugës dhe kemi frikë të shkojmë. Me leme fëmije dhe po, të moshuarime. Tani po më thua për qendru gash, apo po më thua për... Po janë edhe këta që mbajnë përdore, bëjnë prova me njeri tjatin atje dhe i lëshojnë, i zgjidhin, edhe hajnë me njeri tjatin atje dhe pasaj zdisin nga shkodë. Ku në qëfar vëndi ndodhë kjo gjërë? Ja këtu në këtë shëtëtoria, që këtu në plejti që lozin domino plejti atje dhe gjene të nga villat. Se më këtë panoj. Okej, okay, gjithë besoj gjithë ndodhë në kohë me djelë, se jo me shi, du të presin dhe i djelë. Për emisionet fash edhe njëre po ta përsërit prap, shumë mirë, edhe i ka probleme si duhet. Okej, falenderoj. Gjithë një edhe ditë të mbarë, do ta shikojmë dhe problemin e qeme, po të përmirësoj pa koha që të fillojnë dalin që ta ngrejmë si problem. Në rregull, gjithë një edhe ditë të mbarë. Mirë ishim me një tjetër telefonat, besoj edhe telefonata e fundit për sot, kështu që bashkë ndajemi këtu, ju uroj shëndet dhe gjithë të mirat, merreni me qetësi. Nuk ka frik, nuk ka vend për frikë dhe as për panik. Gjërat do të zgjidhen besoj deri nga dalë. Ndajemi këtu së bashku, shihemi nesër në mëngjes. Mirupafshim.